Robert Aliaj ka folur për herë të parë për situatën e krijuar në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, pas hyrjes së Sabianit dhe qasjes së tij ndaj marrëdhënies së Kristit me Kesin. Ai e konsideroi situatë delikate, por përgëzoi si Kristin ashtu edhe Kesin për mënyrën se si u sollën. Aliaj u shpreh se është ende me idenë se askush nuk duhet të ndikojë në marrëdhënien e Kesit dhe Kristit, përfshirë edhe prindrit e tyre, duke shtuar se produksioni duhet ta kishte marrë parasysh këtë gjë. Sa i përket Sabianit, mund të thuhet se Roberti u tregua mjaft i përmbajtur, duke patur parasysh presionin që ushtroi hyrja e tij te çifti, gjë e cila nuk u prek as pak as nga opinionistët. Robert Aliaj theksoi se as nuk e ka patur e as nuk do ta ketë në plan të futet brenda shtëpisë, megjithatë nuk e refuzoi idenë një kafeje me Sabianin. Për këtë të fundit u shpreh se ai po manipulohet nga banorët e tjerë brenda shtëpisë. Deklarata ime u kish kuptua, e ndimoi den që të rinjtë të jenë të qetë dhe të pa ndikuar nga jashtë. Nuk e shoh fare komode situatën e një djali ose një vajze të re që dashurohet në pranitë të prindërve. E ndër të tjera, ai shtoi në deklaratën e tij se aty po fusin spica, po përpiqen ta manipulojnë dhe më vjen për të vjell, u shpreh ai në deklaratën e tij.